Oh, firme, se que está saindo só Libra, que é de outra praia. Ok. Firma a Libra. Oh, tá, sol, bra, tá, sol. O que era? A Nidhi Bird, o Snar, como ele zoom, haja de Nio. Por me cuptu mirë. Po. Për filma jam gjenë, kom qep një serial me ka zumë dhe lizo dhe tri se zona me shumë. Brena natës. U krymë. Brena natës. Filma e tësë, fajndere shumë. Të përshëndese. Elmiranda po thotë, mu pëlqen. Pëlqen. Film. Libra. Qy. Edhe i kam lezu 5. Ja, ja. Ja, zbesaj. Alo, përshëndese. Pa e shkru referatën, zbesaj. Alo. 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 Filma apo Libra? O, Libra, shkëpo. Ani, ani, për së cilja ko preferencën e vetë. Zë, sa ju njëri që shto nga po thonë kretë Libra, po kër po vjen pisa rezultati kërkom. A, po së shtë da, po kuptam, falinderit. Nga zutë të sinqert me vetëm fillimisht, po, tani me të tjerët. Po, për qenë këta që më ka finë. Alo. A, për të gjojme? Shkojnë. Për shëndetje. Filma, për shëndetje. Filma apo Libra? Libra, se libri të herë ma qëmë diturie. Cilë është libri i fundi që e ke lexuar? Libra nuk të zhe shumë shpallë, vesh... Vë që din që të mja po hajri, në? Vë që din që e filmi, e filmi fundit që e ke po? Ka shumë filma... Po filmi fundit? Ma shumë shikoj se filma shqiptarë, tërgime popullore. Bregut, fajnderit. Po ka të zemi! Alo, përshëndetje. Shkojmë të librat Albini, Libra, po, Libra, ma kur thu pilqen shifet të zimi, po të trokmoni. Alo, përshëndetje, shkojmë, a zgjedhim librin a filmin? O, filmi, se kemë të shenë të thonë, Libra, kemë të të praje. Okej, jo. Letëm betët në ndërgjezhin e tyre. E aty në që nuk po thonë vërtetë, se zdo me thonë që krejt. Me e për krejt, dhe një 90% rama. A, në të qaj, vëjtë përgjithë shenë. Që kemë e vërta. Se ti ke të dhe Libra, ka lezua Libri, ti mërë një jovë me lezua. Po ka të zemi. Po të dhe në e kumë lezu një Libra, të vë Historia e kujna? Kinezve. Historia kineze. Ah, okej, edhe t'ka pëlqy, a? Po dhe i shkon, diçka interesant, po masi në Kosovë, kejtë pikinës i provojnë, ti bink ho. Bile me këtë ditë historinë. Të të mormi. Bravo, bravo, nishi, koke, ma ndere shumë, përshëndesim. Ajde, pa ndere shumë. Do më thonë bara zina. Edhe pse pas ka lexu që tash s'ka shumë libre, pas ka përfundu. Ashtë për filma. Prap, zodi filmat. Po dhe une e kom zgjedh filmat. Edhe një ta zgjedh filmat, nuk është që... Apo kuptojmë? Po, alo përshëndetje. Ma për para më bjen men me këshyrën. Seriale, okej. Familjen moderne, alo. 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 Alo dhe kafeneja jod. Po kafeneja jod. E mirë. Filmat apo librat? As filma, as libra. E qysh e kalon ditën? Për shambull? E kalon ditën tonë ditën e gadën pun, ku skuara, dozëm, as me rëzu, libra, as me shirë filma. Shumë faleminderit, përshëndesim, me kujdes të shtuar, rrugës për në shtëpi. Po më interesëm ditë qysh, qka bënd që ato? Qka bënd, qka ka me bo me flejt e një? Qka ka me bo? Me nëjt telefon, TikTok, Facebook, nalt post, Instagram, dhe sa të mërë gjumi, bjajnë flanë, qohet në esër shkanë punë. Pom. Ski qka? Dzifat sot filma, për edhe libra aty tu. Po jo, vesh një onë. Alo, përshëndetje. Filma apo libra? Po, jo në një e këshyri një film të lezu libra. Ja, nuk mundësh, nuk bëdi ova, nuk mundësh. Amo film,